Mirë se erdhët në baçën time. Mbasi mbaruan punët e baçës, vaditëm, kositëm barin, jam ulur në këtë ambientin tjetër për të shijuar këtë kafen dhe për çudi dhe këto tavolinën dhe karriget i kam pikërisht zgjedhjet e Megatekut, të cilat me sa shoh pas kam shumë në shtëpinë time. Slogani bëje mirë bëje vet, mua më rrin shumë mirë.